për t'ia ndryshuar imazhin që tashmë e keni ideuar, çfarë do të bëni me policinë bashkiake, nëse jeni kurë bashkiak nesër? Brenda muajit par ndron filozofia, është çështje filozofie. Unë besoj fort që institucionet e varësisë marrin për herë fytyrën dhe imazhin e drejtuesit. Pra, edhe policia bashkiake në këtë rast ka marr filozofinë dhe fizionomin e kryetarit bashkisë. Në qoftë se shohin një kryetar bashkie që nuk i intereson gjendja e biznesit, nuk i intereson situata me qytetin, nuk i intereson që policia bashkiake në fakt ka si qëllim të jetë polici komunitare në shërbim të komunitetit. Por çdo ditë i intereson t'i vej gjop qytetarit, t'i vej taksa të reja dhe t'i shtrëngoj laku në fyt, edhe polici bashkiak do të bëjë të njëjtën gjë. Dhe për këtë arsye un jam hasur gjatë turit tim të dëgjimit me raste nga më ekstremet, ku edhe në fshat për shembull kam hasur raste kur janë gjobitur me 38 milion lek qytetarët për një ndërtim që donin të rregullonin shtëpinë që vlente 20 milion lek vjetra. Dhe ndërkohë më kanë thënë që kanë frikë një pjesë e madhe të shkojnë dhe të marrin materialet e ndërtimit i porosisin, sepse para se t'i porosisin vjen polici bashkiak dhe t'vej gjobën për të rregulluar avllim, për të rregulluar çatim, për të hapur dritaren, për zjeruar, për ndruar pllakat e shtëpisë dhe i marrin një shoqëri i fusin brenda. E ndërkohë përpara zyrës së kryetarit të bashkisë në sheshin Skënderbej ekziston i vetmi pallat 7 katësh pa leje mbi një kull, që është ai ke Eyes of Tirana, ku vetëm 50 metra nga zyra e kryetarit të bashkisë ai nuk e pas ka parë që është ndërtuar 7 kate pa leje. Ky është justifikimi, nuk e ka parë. Dhe cila është masa që ka marrë policia bashkiake apo kryetari i bashkisë? Asnjë gjë, zero. Shëmbi të vetmen, prishi të vetmen qendërinore, ngjitur ke dhoma e tregtisë, për t'i dhënë një leje tjetër ndërtimi kompanisë në fjalë, pra nuk po i hyj kompanisë, po është e njëjta kompani, jeni e sigurt me këtë kull. Pra kjo është çështje filozofie. Me mua në krye të bashkisë Tiranë, policia bashkiake do të jetë në shërbim të kryeqytetit, në shërbim të qytetarit. Nuk do të vjel më 3.800.000 euro gjoba në vit, nuk do të gjobiten me 1.000 gjoba në ditë mesatarisht qytetarët e kryeqytetit. Është rekord evropian ajo që ndodh në Tiranë dhe nuk do të kemi një trup prej 500 policësh ku drejtori i tyre, kanë dalë në Mosgaboj, quhet Ermal Kaplani, kanë dalë publike mesazhet e tij, i kërkon llogari punonjësve, a i keni bërë like apo share, kryetarit bashkisë dhe turp t'ju vi, se jemi 500 vetë dhe kemi 500 like, kur po të marim nga një familjar, mund t'i bëjmë 1.000. Kjo nuk është filozofia ime, unë nuk kam të bëj me këtë mentalitet, kam një qasje krejt tjetër dhe uroj që pas 14 majit të jetë e prekshme në çdo dimension të saj përmirësimi dhe jam i bindur që do të jetë përmirësimi i shërbimit të policisë bashkiake. Janë aty për t'i shërbyer qytetarëve, jo për t'i gjobitur qytetarët.